për agendën e Zotit Rama në Greqi. Do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren ton Eksiola Sheu. Eksiola, përshëndetje. Dhe cila është agenda e Zotit Rama në Greqi dhe çështjet që pritet të diskutohen në këtë vizitë? Si që the dhe ti Esmeralda, ditën e sotme, Kryeministri Rama ka nisur një vizitë dyditore në fqinjin ton jugor në Greqi, në kryeqytetin grek. Ditën e sotme, ai do të takohet me Ministrin e Jashtëm Niko Dendjas në një drek pune e në orët e pasdites, do të hape dhe ekspozitën e ti me piktura. Në këtë ekspozit, do të marë pjesë edhe homologu i ti grek, Kyriakos Mitsotakis, dhe më pas, do të dy së bashku edhe delegacioni shoqërues do të kenë edhe një dark mes tyre. Ndërkohë, ditën e nesërme do të ketë disa takime të tjera të kryeministrit Rama në shtetin grek. Takime do të fillojnë me kryetarin e kuvendit dhe më pas me presidenten e vendit. Në shtanorët e pasdites, kryeministri Rama do të marë pjesë në forumin ekonomik të Delfit që mbahet në Athinë, ku zhvillohen takime me personalitete të ndryshme kryesisht në fushën e biznesit. Ndërkohë, siç e the edhe ti, një nga pikat të cilat pritet të diskutohet është edhe ajo e çështja e detit që dy vendet kanë rënë dakord që ta dërgojnë atë në gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Megjithatë, duhet të thënë se nga zyra e shtypit janë të rezervuar e kryeministrisë sa i takon dhënies së informacioneve për detajet e këtij takimi apo temat e diskutimeve që kryeministri Rama do të zhvillojë në drekat apo darkat e punës si dhe në takimet që do të ketë me klasën politike në shtetin helen. Megjithatë, ndoshta më vonë përmes edhe postimeve vetë Zoti Rama do të zgjedhë që të zbardhë edhe të gjitha detajet e këtij takimi ku do të kupritet ndoshta dhe nuk përjashtohet të flitet për një nga çështjet më të nxehta mes dy vendeve që është ajo e detit. Megjithatë, të paktën deri më tani nuk ka asnjë informacion sa i takon temave të diskutimit. Në këtë takim në shtetin grek, kryeministri Rama, nga ajo që ne kemi mësuar, është se shoqërohet edhe nga ministra e ekonomisë Delina Ibrahimaj, pasi Zoti Rama, siç thash, edhe pak më lart do të marr pjesë edhe në forumin e Delfit në orët e pasdites që do të mbahet në kryeqytetin grek në Athinë. Mirë, të falenderoj Eksiola, të presim të shohim edhe më shumë detaje rreth asaj çfarë do të bisedojë Zoti Rama në Greqi me autoritetet atje.